Rruga Vreshtas Petrushe ka filluar të asfaltohet, duke zgjidhur kështu një problem të të gjithë banorëve të zonës prej më shumë se 25 vitesh. Nëse deri dje gropat, pluhuri dhe balta të shoqëronin përgjatë gjithë aksit prej 5 kilometrash, sot fal investimit të kryer nga Bashkia e Maliqit, situata ka ndryshuar. Edhe vetë banorët janë tepër të kënaqur për rikonstruksionin e këtij aksi, ndërsa shprehen se me rrugën e re është më e lehtë për të qarkulluar për banorët, për fëmijët që shkojnë në shkollë dhe kryesisht edhe për fermerët, të cilët mund të nxjerrin më shpejt në treg prodhime. Po, rruga për mashallah me shumë mirë është. Ne kemi votën shumë me këtë rrugë. Rruga ishte 4 km do një gjysmore ta bëjë. Tash i vëm për 5 minuta, s'ka gjë më të mirë. Ka qenë skandal, është bërë shumë rruga e mirë, mrekullueshme tani. Por çdo hall, dash për të mirë, dash për të keq. Për fëmijët më shumë se vënë në shkollë. Do mendojmë shumë për jetën e fëmijëve. Më përpara e keqe shumë ka qenë. Rruga e keqe. Ty kishte, gropa kishte. Për makinat ishte shumë e vështirë që shkonin, nuk shkonin dot. Edhe më kem nuk shkonin dot, pale me makina. Sot është rruga në rregull, mirë. Tashi tym s'ka, makinat shkojnë mirë, edhe neve vetë me kem mirë. Në të gjithë gjatësinë e aksit janë ndërtuar edhe veprat e artit, tombino dhe ura, si dhe janë pastruar dhe thelluar edhe kanalet anësor, të cilët janë shumë të rëndësishëm për kalimin e ujrave dhe jetë gjatësinë e asfaltit.